Në Lezhë, bujqësia është një sektor mjaft të rëndësishëm, pasi më shumë se 50% e popullsisë jetojnë në fshat. Por pavarësisht kësaj, pjesa më e madhe e tokës bujqësore lihet djerë dhe nuk punohet, për shkak të mungesës së kullimit dhe sistemit të vaditjes. Fermerët thonë se kjo situatë po i detyron që të heqin dorë nga bujqësia. Ndimen për mytna, e s'marrin prodhem as verës ndimen. E vështirë është më marrë të ankohen, por më si mos kjetë edhe kullimet, atëhere zëtë merat kërkosh me këtë punë. Po problemi kërësor është kullimi. Papja vijave që sot sa kush vijave, lajnë dhe nuj, vanë të rekatë e këtërë. Papja vijave, si ka pas hapë, dikurë. Po hapët kanalet kullu se jam të mira kur punojnë edhe kanalet vaditëse, sepse kanali kullu sa ma dhe se të qeshë, është më kolej e thanë tokën në pranverë. Bashkia Lezhë bënd të ditur se gjatë viteve të fundit i është dhënë prioritet bujqësis dhe është bërë mundur kullimi deri në masën 20% i sipërfaqes së tokës bujqësore, si dhe vaditja në masën 30% të saj. Në këto vite si pushtet lokal, Bashkia Lezhë me prioritetet e veta, kemi arrit deri në 20% të akullojmë në mënyrë të mirëfillt tokën, pra që punohet, prodhohet, merët prodhim dhe nuk krijon probleme. Gjithmonë kullimi shoqërohet edhe me pjesën tjetër që është po e rëndësishme që është vaditja. Për vaditjen në fakt kemi mangësi, sepse edhe financim, edhe buxhetimi ka qenë i mangët në këto vite. Megjithatë, ne kemi arritur që në rreth 30% të sipërfaqes që sot ka Bashkia Lezhë, ne ta vem po prap në ujë, ose ta rikthejmë ujitjen, sepse ne kemi pas Lezhë, sistemin kullues dhe vaditës më të mirë në Ballkan, realisht më të mirë në Ballkan. Urbanizimi i zonave bujqësore ka krijuar vështirësi për hapjen e kanaleve kulluese dhe realizimin e sistemit të vaditjes. Tani nuk flasim më për parcela, pra të kuadratuara, bukur dhe mirë të mjela, të shi këto janë këthyrë në zona urbane. Dhe duke u këthyrë në zona urbane, ne kemi hasim vështirësira nga matet ndryshme. Dhe ajo që unë e kërkoj dhe besoj që një të ardhme do realizohet, të shirohet e gjithë zona që do operojnë mjetet për shërbimin, qoftë kullim dhe ujitje, të shliruara. Dhe këto banë vetëm me ligjë. Nuk banë asë me ato që themin e nërhyri, duke pas njohje me njerëzit, sepse jo gjithë njerëzit janë të, më thanë, një lojë, pra nuk e perceptojnë, se është, më thanë, kullim. Dhe bilës në shumë rrasë, ne e trajtojmë teknikisht, një tokë e pa kulluar nuk prodhon. Me gjate, ne pa bëjmë përpjeket maksimalit tonat që ta kryjmë të shërbim. Me sektorin e bujqësisë është lidhur jetesa shumë familjeve në rajonin e Lezhës, ndaj kërkojnë investime në këtë drejtim.